Një tjetër administratori kompanive përgjegjëse për mirëmbajtjen e rrugëve është vënë në pranga në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Policia e shtetit ka arrestuar Arif Matën me detyrë administratori firmës për mirëmbajtjen e rrugës Bardhet i Ball në rrethin e Pukës. Sipas policisë, arrestimi i tij është bërë për shkak se kompania ku ai është administrator nuk ka marrë masat e nevojshme gjatë situatës së bllokimit të rrugës nga Dëbora në Iball, gjatë periudhës së festave të fundvitit. Ai është vënë në akuzën për shpërdorim detyre për mosmarrje të masave të nevojshme të kërkuara dhe kontraktuara nga ana e autoritetit rrugor shqiptar. Ky është një tjetër rast i arrestimit për shpërdorim detyre nga ana e zyrtarëve të kompanive të kontraktuara për mirëmbajtjen e rrugëve në vend në rastet e bllokimit të tyre. Pak ditë më parë, policia arrestoi 4 persona mes të cilëve administratorin e firmës RD2 dhe 2 zyrtarë të shtetit, përgjegjës për mosmarrjen e masave në aksin Qafthan-Pogradec, ku gjatë festave të fundvitit u regjistruan probleme dhe vështërsi të shumta qarkullimi. Vetë ministri i Transportit Edmond Haxhinasto theksoi disa ditë më parë nga Qafthana se do të merren masa ndaj kompanive të kontraktuara për mirëmbajtjen e rrugëve, të cilat nuk kanë respektuar kontratën dhe nuk kanë marrë masat e nevojshme për lirimin dhe kriposjen e rrugëve gjatë bllokimit të tyre, si pasojë rreshjeve.